të nderuar miq, do të shkojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të fillim viti, do ta nisim me një lajm të jashtëzakonshëm që pritet që të ketë edhe një impakt po të tillë, pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 3 janar sulmuan Venezuelën dhe arrestuan presidentin Maduro bashkë me bashortën e tij dhe disa prej anëtarëve të stafit. Maduro bashkë me bashortën, sipas presidentit Trump, po dërgohen me helikopter në New York, ku do të akuzohen për trafik droge dhe armësh momentalisht, por pritet që gjithçka të sqarohet në vijim nga një konferencë që do të zhvillojë Trump. Për dhënat e fundit nga mediat amerikane dhe atë që po ndodh atje, do të flasim me zotin Xhemal Lanica, kryetari i shoqatës shqiptaro-amerikane të Ulqinit, i cili vitin e kaluar mundërua edhe me një çmim si qytetar nderi nga Bashkia e New Yorkut, njohës mjaft i mirë i zhvillimeve atje. Xhemal, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje dhe urime mas parit vitin e ri të gjithë teleshikuesve dhe gjithë shqiptarëve mbar botën. Ju faleminderit për ftesën për këtë intervistë. Gjithashtu bashkohem me ju, një urim për të gjithë. Por çfarë po ndodh atje, sepse viti ka nisur fuqishëm? Si çdo herë ne presim që çdo vit i ri të nisë me gjëra të bukura, gjëra të mira. Unë them që ky është një gjë e mbar për botën dhe në fillim të vitit 2026, sepse më në fund po i referohet çdo kush atë çfarë populli dëshiron. Nuk ka më kohë që të jetë në një pikë të caktuar diktatoriale. Njerëzit më nuk i nështruan diktaturës dhe më së miri atë ka treguar presidenti Trump, i cili nuk po lufton vetëm për shtetin e vet që ta mbrojë Amerikën, por po lufton për paqen në botë. Edhe ky është një aksion i cili u ndërmor sot në mëngjes rreth orës 4, i cili e kishte paralajmëruar presidentin e Venezuelës, Maduron, që do të krijojë një aksion kundër tij dhe regjimit të tij diktatorial, por ai nuk i kishte besuar. Dhe më në fund fjalët i shndroi në vepra presidenti Trump, i cili sot po falenderojnë të gjithë liderët të shteteve tjera. Ju më thatë që Trump nuk ka fjetur më brenda. Po, normalisht presidenti i shtetit 370 milion banor dhe ai ashtu udhëheq edhe shtete tjera në mënyrën diplomatike dhe gjithashtu unë besoj që nuk ka fjetur, sepse një aksion i tillë nuk mund të flesh jo një ditë, po 3-4 net. Kështu që Trump kishte paralajmëruar që para 4 ditëve kishte nisur këtë aksion, po për shkak të gjendjes atmosferike ushtria është tërhequr dhe nuk e ka zhvilluar aksionin, sepse ky aksion është dashur të ndodhur në natën e vitit të ri. Kështu që është tërhequr dhe e ka bërë këtë mbas 3 ditëve. Ajo është çdo gjë zyrtare, nuk po e shpikun nga mendja, por Trump i vet e ka thënë këtë në një intervistë telefonike me Fox News. Por cilat janë detajet që kanë zbuluar mediat amerikane për këtë operacion, sepse një pjesë e tyre flasin për skenar, por edhe për një spiun që ishte brenda qeverisë, i CIA-s. Pra, cilat janë ato prapaskena që nuk thuhen? Trump ka paralajmëruar vetë që para 2 muajve ka urdhëruar me urdhrin e tij nga administrata që të futen forca speciale dhe agentët e CIA-s në shtetin e Venezuelës. Ne në një farë mënyrë e dim që agentët e CIA-s nuk ekzistojnë dhe nuk futen në një shtet vetëm kur duhet të krijojnë operacionet e tilla. Ato janë 365 ditë e vitit në çdo shtet të botës. Por në një farë mënyrë ka paralajmëruar dhe i ka bërë presion që në një mënyrë paqësore Maduro të largohet. Ai nuk e ka besuar dhe në fund kjo është shndruar në një vepër dhe normalisht është çdo gjë saktë dhe e vërtetë që në një operacion intensiv me agentët e CIA-s është edhe bërë arrestimi i Maduros dhe të shoqes së tij Zoe së parë së Venezuelës. Dhe ato janë transferuar me helikopter në një anije ushtrie të Amerikës dhe besoj që brenda 3-4 ditëve do të sillen edhe në New York, sepse ato nuk po vinë me aeroplan apo me helikopter siç e kanë cituar mediat, por ato po vinë me një anije ushtarake të Amerikës nëpër det, nëpër oqean. Po sipas mediave, Maduro kishte qenë një fortesë e rrethuar me çelik edhe u torroi zvarr sipas tyre nga krevati bashkë me bashorten. Pra, gjitha sa zjati kjo sipas mediave?
Sa orë gjatë operacioni? I gjithë operacioni zgjati rreth 30 minuta, që në momentin kur filluan bombardimet e para në Venezuela, pikat kryesore të bombardimeve ishin bazat ushtarake të Venezuelës dhe aeroporti i Venezuelës dhe normalisht për rreth qarkut ku ishte i vendosur edhe presidenti Maduro. Operacioni mund të them brenda fortesës gjithashtu zgjati 30 minuta, e gjithë kjo si një përmbledhje dhe ajo fortesa e rrethuar me hekra nuk është as pak e vërtet, për shkak që Maduro ishte një fortesë normale të sigurt ku ndjet çdo president, por brenda çdo fortese ka një mbrojtje në shkaqe apo në kushte që janë emergjente, kur një shtet është në luftë, që çdo president të ndjet i sigurt apo çdo zyrtari i një shtetit. Dhe normalisht nuk arriti që të futet në atë fortesë me hekra, sepse fortesa u gjend brenda shtëpie. Ai nuk ishte i rrethuar në një fortesë me hekra, por fortesa është ndërtuar brenda rezidencës ku po qëndronte. Dhe normalisht operacioni i presidentit Trump, i forcave normalisht ishte më i shpejt se sa lëvizjet e presidentit Maduro që të mbrohet dhe të futet në ato fortesët me hekra që mos të kenë akses të përfundojnë operacionin me sukses. Për fat të keq të tij dhe për fat të mirë të popullit të Venezuelës dhe operacionit të presidentit Trump, ai nuk arriti të futet dhe u bë arrestimi i tij. Por tani, po sipas mediave, sa aty po bazohemi të gjithë, do qëndrojnë në të njëjtin burg ku ka qenë El Chapo? Atë nuk e dim, por e dim që për momentin kemi informacion që do të gjykohet në gjyqin ku është gjykuar El Chapo dhe po t'i përmbahet këtyre çështjeve administrative, normalisht presidenti Trump duhet të dërgojnë në të njëjtin burg ku ka qëndruar edhe El Chapo, sepse pak a shumë edhe ky president po akuzohet për akuza në një farë lloj, në një farë mënyre të njëjta si El Chapo, për trafikim droge, për vrasjen e njerëzve dhe gjithashtu për shumë gjëra që akoma nuk i ka zbuluar, nuk janë zbuluar akuza për. Ka një version tjetër që kjo goditje është edhe goditje bazuar te doktrina Monroe dhe më shumë se geopolitik përtej asaj që duket për drogën, është nafta, këputja e lidhur me Rusinë, me Kinën. Vetëm e keni parasysh një fuqi, një superfuqi që ka Amerika. 7 orë para se të arrestohet dhe para se të fillojë operacioni intensiv që të arrestohet Maduro dhe shoqja e tij, kishte takim me zyrtar të lartë të dërguar special të Kinës, nga presidenti i Kinës në zyrat e presidencës, do të thotë janë takuar me Maduron. Dhe aq e fuqishme është Amerika që normalisht është edhe fuqi superiore që do të kontrolloj edhe rezervuaret e vajit. Si themi ne, por të them drejtën, Venezuela është shteti më i pasur që i përket këtyre rezervuareve. Dhe ka përmbi 307 milion litër rezerva, të cilët tani janë në kontrollin e administratës së Trumpit. Po kush e ka radhën tani? Tani radhën, sipas informacioneve të fundit që kemi, dhe është duke u përfolur shumë, kjo është një lajm ndoshta ekskluziv për opinionin e juaj, që radhën mund ta ketë edhe Nigeria. Nigeria. Po, Nigeria. Ajo është tepër më çështje religioze, më tepër çështje feje, pasi që po persekutohen dhe po mbyten mbas, sepse janë i përkasin një feje katolike apo një feje tjetër, dhe ne dim që popullsia më e madhe në Nigeri është popullsia e religionit islam, por që Trumpi tani do ndërmarr aksione edhe atje, po ta gjej fati ndoshta i Maduros edhe presidentin e Nigerisë. Ai vetëm ka vërë disa urdhra që të sulmohen dhe të bombardohen disa vende në Nigeri, siç është bërë në fund të vitit 2025, dhe i ka bërë thirrje presidentit të Nigerisë që të tërhiqet nga pozita e tij, por
i njëjti nuk po nështrohet sikurse ky i fundit i Venezuelës. Shumë janë trembur edhe në Ballkan. Normalisht, por të them drejtën, presidenti Trump nuk ka asnjë farë interesi në Ballkan të bëjë këtë lloj aksionesh, sepse për atë shkak janë të instaluar sikurse SPAK-u. Dhe SPAK-u përfundon ato punë më mirë se asnjë gjë tjetër në Shqipëri. Dhe gjithashtu edhe në shtete tjera po funksionon ligji më në fund dhe besoj që kjo mund të kryhet vetëm në një mënyrë ligjore brenda vendeve tona në Ballkan. Po përfshi Trumpi atëherë është një gjë shumë e madhe, kështu që nuk e besoj që Trumpi ka kohë që të merret me sidomos në këto momente me Ballkanin. Xhemalon, falenderoj shumë për bisedën, për informacionet që ndat me publikun tonë dhe shpresoj që herën tjetër ne të flasim për punët e mira që bëni ju dhe shoqata juaj shqiptar-amerikane atje e Ulqinit edhe të trevave tona. Të falenderoj shumë. Ju falenderoj dhe juve dhe paqit një vit të mbar.